Lela, futemi pak tek strategjia politike e opozitës, duket se zgjedhja e avokatit të popullit i nxehu mjaft marrëdhëniet mes opozitës dhe mazhorancës në sajt reformave të përgjithshme. Ditën e sotme ka qenë në fakt Berisha, kryetari i Partisë Demokratike, ka parlemruar që prej shtunës që do të ndërpritet çdo lloj marrëdhënie me Edi Ramën. Kam parasysh këtu që opozita është në bisedime sa i përket reformës zgjedhore dhe atë territoriale, ku duket sikur ka një stopim tashmë të pjesëmarrjes së opozitës apo se çfarë do të vendoset. Rama nuk është ndalur, nga ana tjetër ka paremruar sot dhe madje ka lënë porosi nëpërmjet Taulant Ballës, kreut grupit parlamentar, se edhe nëse opozita nuk merr pjesë, ne do të vjojmë punën. Lela, a duhet përsëritet gabimi i para disa viteve kur opozita nuk mori pjesë në territoriale dhe reformën që ne jemi mësuar që Rama edhe pa opozitën i bën? Shiko, nuk e dëgjova të plot pyetjen se pati një shkputje, dëgjova vetëm pjesën e fundit, po mendoj se e kapa. Pra opozita do të stopojë marrëdhënien me Ramën karshi këtyre sepse Rama i bën përsëri vetëm. Po, e kuptova. Po. Shiko, opozita kur kushtëzohet duhet të kushtëzojë. Mendoj se kjo është qasja që kryetari i Partisë Demokratike është duke artikuluar, pra opozita nuk mund të dorëzohet ose të shfaqet e dorëzuar kur kundërshtari bën ato që bën pa duke shkelur me të dyja këmbët parimet edhe më elementare të asaj që mund të quhet pra kur rënon konsensusi politik, diçka që parimet, reciprocitetin në politikë, që u duk shumë qartë edhe në rastin e avokatit popullit, por jo vetëm në këtë rast. Kështu që opozitës i mbetet, duhet ta kushtëzoj marrëdhënien politike, raportin politik me ato mjete që ka në dorë, që është edhe ky kushtzim, janë edhe protestat, janë edhe komisionet parlamentare, janë edhe inkursionet tashmë jo të rralla të opozitës duke përdorur kancelaritë dhe selitë e huaja ndërkombëtare, dhe këtu kam ndërmend edhe rezolutën e fundit të IDU-s e Meral. Kështu që të gjitha janë dhe duhet të jenë pjesë e repertorit politik. Nuk është folur për bojkot, me sa kam dëgjuar dhe keni dëgjuar edhe ju, për bojkot total, por është folur për një kurthëzim ose bojkot kushzues. Sigurisht ngjarjet pastaj do lindin, do rrjedhin, do mundsojnë edhe mënyrën se si Partia Demokratike do të sillet, pra se si do të vendoset në raport me sjelljen e mazhorancës. Por në këtë stad kurthëzimi sigurisht është rruga e duhur. Nuk është formuluar ende fjala bojkot, edhe një herë forumet për këtë mblidhen dhe pastaj duhet parë se si do të vendoset ose çfarë do të debatohet në mbledhjet e radhës të forumeve të Partisë Demokratike. E qartë, Lela,